Ekzekutimi me armë zjarri efektivit të policisë Gjulio Prella mëngjesin e së shtunës në superstradën Lezhë Milot, Vijon të Mbetet pa autor. Dëshmia familjarve dhe bashkëpunëtorëve të 26 vjeçarit nuk e ka orientuar grupin hetimor drejt një piste konkrete hetimi. Në deklarimet e tyre ata kanë thënë se i ri ishte njëri i qetë dhe nuk kishte shfaqur shqetësime për ndonjë konflikt të mundshëm. Pista kryesore që po hetohet është ajo e ndonjë konflikti personal që mund të ketë patur 26 vjeçari me ndonjë person gjatë ditëve të fundit, por që nuk ju kishte rrëfyer familjarëve apo shokëve të tij. Gjithashtu po verifikohet dhe veprimtaria e vëllait të viktimës, i cili prej disa kohësh është emigrant në Britaninë e Madhe. Ndërkohë, referuar dinamikës së ngjarjes, dyshimet janë se efektivi i policisë ka komunikuar në telefon para se të vritej, pasi ndonë se kishte përshkuar të paktën 1 kilometër rrugë në drejtim të Tiranës, është kthyer sërish në vendin ku po e prisin autorët pranë fshatit Gajush të Lezhës. Kamera e sigurisë të një karburanti pranë vendit të ngjarjes ka fokusuar momentin kur Gjulio Prella është afruar dhe ka biseduar me njërin nga personat që ndodheshin aty dhe më pas është qelluar me armë zjarri, por në pamje është mjaft i vështirë identifikimi i personave dhe automjetit të tyre, pasi aty pranë ka qenë i parkuar dhe një mjet i tonazhit të rënd, i cili ka penguar pamjen e plot të kamerës. Pamjet filmike janë dërguar për analizim të specializuar bashkë me telefonin e viktimës. Këto janë dy provat më të vlefshme për grupin hetimor që mund të çojnë në identifikimin e autorëve të kësaj ngjarje. Nga ana tjetër, bëhet e ditur se pas ngjarjes makina e autorëve është larguar përgjatë superstradës në drejtim të Laçit dhe pa shkuar në Milot mendohet se janë futur në ndonjë rrugë dytësore. Kjo për faktin se nga kthyrja kamerave të sigurisë të bizneseve përgjatë superstradës në drejtim të Laçit nuk shihet ndonjë automjet duke lëvizur pas ngjarjes. Efektivi i forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës Gjulio Prella u ekzekutua me armë zjarri pistolet në orët e para të mëngjesit të së shtunës, teksa po kthehej nga Hajmeli i Shkodrës ku kishte dërguar një mik të vëllait të tij, i cili kishte ardhur nga Anglia përmes aeroportit të Rinasit pak minuta pas mesnatë.